shpalljen e të pafajshëm, lirimin e menjëhershëm dhe dëshpërmblimin e tyre, shkarkimin e menjëhershëm prokurorës dhe gjykatësit rastit dhe ndjekjen e tyre penale për keqpërdim të detyrës zyrtare, dorëheqjen e ministrit punëve të brendshme për shkak keqpërdorimit të detyrës zyrtare, duke shpall gjykimin e tyre qysh gjatë arrestimit tyre dhe lirimin e menjëhershëm gjithë arrestuarve në protestat e Shkup dhe në Tetov. Kam diskriminuar.